Donde të rinte Skerdi, po I thash, është koha ti, sepse ka ardhur një zënjur simpatike që nga koha në kohë, nga muaj në muaj, ju e doni shumë, ke pritë të shkosh në Instagram I saj, se do keto meme, o celular me fotot e saj, po Eva, qa bën kështu? Eva Murati është në shpinë time në një katë më lartë. Arde ta prisja unë, këtu e para dy videve bashkë kur takoheshi më shpesh se sot, që ti do bëshe, le të themi, deri të kur një model Instagrami, ku njërzit ty në dhe të shojnë ty, po shkon e kalove 100.000, këmania 100.000, që bëm të kështu? Shkojmë lartë më lartë, në fakt është shumë vërtet, asë një nga ne nuk e mendon të në fakt, kur mendon kur e kemi njësur në periudën e Agon Channel, që ka qenë një diçka komplet tjede, një eksperiencë e parë shumë e mirë, shumë e bukur, por që... Ja, ti vjen tani në shpinë time, në studion time, në programin time, e mirë se më erdhe. Mirë se të gjeta. Kishim shumë arsye për ta pasur Evën, jo vetëm se ju e doni, po ka disa projekte që ne do t'i flasim hapa sapi. Sot me e bërë si një stoli e shtuar në shpinë time festive. Kam ardhur për festa, me ngjyrat e festave, fix për këtë sezon, kështu që beso, edhe ti je kombinuar fix, do me thënë, jemi... Po, unë tani... Të të them që njësët bisedës, nuk do e më Ermali që ti ke shok dhe mik, për shumë gjera që unë I ti do bëjë se ku nuk I di që ti marri vesh publiku, okej? E prisja. Kështur që unë po bëjë Ermalin që nuk e njo Evën, dhe pyta e pare është, jeti festive, je natur festive, që të përfshin kjo djetori I festës, I krishtlindjes. Është shumë e vërtet, unë jam natur festive, do ta sjaroj pak edhe më shumë. Se ku që mera ku të genarje? E prisja fa. Po, është shumë e vërtet, po, e forta më e madhe është, kur po vija këtu në emision, tash dhe shkojt e Ermali, asa qef, e kam mik, e kam, është ajo kafja, që ndoshta kemi shumë koj që nuk e kemi pire dhe më tepër... Po, t'ja themi që publiku të salvonove ti, se mos nuk e themi, këto janë gjëra që nuk i themi, sekret. Këshu që, është ajo kafja që se kemi pire, në kishtë munguar prej kaj shumë kohës, por bombardoj me pyetje. Betohem. Betohem së lëvishtë. Në Biblën e një katë më lartë. Gjeti edhe një libër të kodit penal këtu, tha që do kjo të shpja. O zdo të më ndjek gjitha ndej, unë nuk dua për më përndjek gjitha ndej. Kemi, qëfar nuk lexojmë në shpinë e një katë më lartë. Nësë ata të ndikin nga Instagrami, shojnë, le të themi, pozat e tua, një vajzë shumë simpatike, seksi, etiketimet janë të shumëta, apo edhe në programet e tua. Unë nuk duat anis nga këto, duat anis nga Eva që I rikthehet dhe vesh aktrimin sërish në 1 milion gjëra që vesh, nuk vesh modën televizionin, po vesh edhe aktrimin. Po punon për një film të ri, edhe urime njërës është të urime. Shumë vërtet, falim derit, falim derit. Në këtë Shqipëri ku prodohen pak filma, ti po fillon të marrësh disa filma. Shumë vërtet, ndihem shumë e fat në lidhje me këto projekte. Ka qenë shumë e vështirë njërë të çaja në këtë botën e filmit, sepse ka shumë paragjykime në lidhje me, si në lidhje me pjesën e që merrem me televizion, si në lidhje me pjesën që nuk kam kryer studimet në Akademinë e Arteve për të pasur një formim ndoshta më të mirë në pjesën e filmit, por mendoj se kam patur fatin e madh që të kem punuar me njerëz shumë të mirë, që kur kam qenë më vogël kam punuar me njerëz më profesionistë të fushës, që unë do thoja kam vjedhur në mënyrë të pavetdijshme nga ta, kam dashur të mësoj dhe me sa duket të gjitha këto janë shpërblyer në mund të themi në një farë mënyrë sepse janë disa veprime, disa gjëra që unë I bëj në mënyrë të pavetdijshme. Domethënë unë aktroj në mënyrë të pavetdijshme. Dhe gjë shumë shpesh në bisedime këtë faktin që aktore me diplom pa diplom për ty është rëndësishme të kesh një diplom për të në që aktore, janë një provë ku ti nuk e fare diplom, ke atë të drejtësis, po aktron. Se shohë edhe mes artistëve aktoreve që erdhi Eva, që s'ka bua shkollë, të namari edhe filmat, e ke dirë këtë nën zë të thuet në Tiranë? Për të në vërtetën e kam djerë, nuk është se kam djerë, sidomos kur bashkëpunoj me regjizorë që ndoshta nuk janë të Tiranës, të rrethit, si në rastin që po bashkëpunoj tani me Luan Kurzion, regjizor nga Kosova. Dhe e kam dhirë me njëherë këtë që I thonë që ej, ajo nuk është aktor, nuk I kam baruar studimet për aktrim, por gjithsesi, është një gjë e mirë për mua që kam arritur të përzgjidhem pavarësisht kësaj. Një gjë shumë e vërtet që e kam dëgjuar shpesh në përrethet që kam qenë. Të kam mërzitur kjo gjëja ti? Jo, nuk është se më kam mërzitur, për kundrazi. Për kundrazi nuk më kam mërzitur fare se them, imagino duke mos e bërë edhe këtë edhe sa mirë. Por që gjithsesi, them që është një diçka që ndoshta personi vetë duhet bëjë më tepër
provave, duhet ushtrohet më tepër personalisht në lidhje, nuk mendoj se është fare vetëm talenti, mendoj nëse më kanë ndihmuar një diçka në lidhje me pjesën e talentit është ndoshta nuk kam patur emocione. Pra që në veri ndoshta mund ta them kur kam shkuar nëpër këto castinget e para kur kam qenë 16 vjeç, nëse ka qenë diçka që më ka evidentuar, ka qenë fakti që kam pasur vetbesim. Po mund ta themi këtë që ti edhe nëse je këtu është sepse nuk e ndar casting. Nëse njerëzit presin që ti vinë një ftesë te dera e shtëpisë, ti ke ndjekur të gjitha, qoftë në Shqipëri, qoftë edhe në Itali ku bëre famshëm për atë fushatën në tjetër dimension, jo në aktrim, po për fushatën e Shqipërisë, foto ajo të gjithandej në Itali. Vodafone Italia ka qenë një reklam, vërtet një eksperiencë shumë e bukur sepse ishte një eksperiencë e para që ishte jashtë kufive të Shqipërisë, ishte të bashkëpunoje me El Artist, që është një prej kompanive më të mëdha. Po të mos lutem në Itali, të shkojmë pak tek, meqense janë dhe projekte të kaluara, se janë pafund gjëra që me Evën mund të flas. Kemë edhe disa foto nga filmi, si është titulli i filmit? Njeriu me këmish. Njeriu me këmish. Okej, janë nga seti Xhirimit. Po, këtu jemi nga dita e parë e produksionit, dita e parë e xhirimeve. Pra filmi ka nisur po xhirot apo kanë përfunduar me xhirimet? Filmi është në xhirime sipër, kemi pas disa probleme të vogla në lidhje me kohën, sepse periudha e përmbytjeve ëh, ndikoi. Periudha e përmbytjeve na ndikoi shumë sepse neve ishim në Shqipërinë e Veriut, ishim duke xhiruar atje në Kukës, në Tropoj. Pati ndonjë incident, ngelë të rrugës. Jo, nuk pati incident, po na duheshe patjetër koha e mirë. Na duheshe patjetër një gjë të mirë ka filmi që përveç se historisë që tregon, ti ke mundësinë që të përshfaqesh edhe vendin tënd, ke mundësinë që tregosh më të mirën në vendin tënd, kështu që neve donin tregoni më të mirë, nuk donin të tregoni më shik, kështu që këto janë të gjitha pjesë nga xhirimet. Po filmi çfarë tematike ka? Nëse mund ta themi pak çfarë trajton? Ti je në një rol kryesor. Po. Si është Eva në film? Unë, me thënë vërtetë, më thanë që nuk duhet të tregoj shumë, kështu që po them, ai sta më kanë lejuar të tregoj. Po, është një prodhim shqiptaro-kosovar, këtë mund ta themi. Po, është një prodhim i financuar nga qendra kombëtare e filmit e Shqipërisë dhe e Kosovës, pra nga të dyja qendrat, kështu që kjo është një diçka shumë pozitive, sepse është një bashkim i të gjitha këtyre, që ndoshta e bën që të japi edhe një produkt edhe më të mirë, edhe më të bukur për gjithë. Nëse gjërat shkojnë bar, por le të themi ka një datë finale qoftë edhe për transmetimin diku nga viti tjetër besoj apo? Po, patjetër, patjetër nga viti tjetër, sepse janë shumë gjëra duke pas parasysh edhe këto të papriturat që dalin, ja për shkakun kjo në lidhje me kohën që neve nuk e kishim planifikuar as pak. Dhe gjëra tjera që mund kemi si pjesa montazhe. Si ishte telefonata kur të thanë Eva ti e ke fituar rolin? Ma si që ndërmend të momentin? Ka qenë shumë e bukur, fakt se më është komunikuar live, nuk është komunikuar në telefon. Edhe jam gëzuar jashtëzakonisht shumë. Jam gëzuar jashtëzakonisht shumë edhe për një fakt tjetër. Ky është bashkëpunimi im i dytë që un kam me Iliria Film, me regjisorin Luan Kryziu dhe më tha, "Dua të mluash jo Evën që luan rol tek Angur, po dua të mluash Evën që ti bën zakonisht pra si sillesh me ekipin kur nuk jemi në prova." Ky është një grup xhirimash, ky është një grup që si ti si un një person ta tregon vetëm dy fjalë pak nga historia e filmit, shumë pak, një grup xhirimesh të cilat i jepet një detyrë për të shkuar, për të marrë informata mbi gojdhënat, mbi legjendat dhe haset me një mit, mund të themi të kohëve moderne. Ups. Opa. Syri keq. Ja, prapa do të flasim u bë ajo aktore. O bo, po këto i kam nga 3 milionë shqiptar u bë ajo aktore. Jo 3 milionë shqiptar, jo, po ato që ma kanë, ato që ma kanë. I natë me të ndërtetën e diçka. Kushta ka i natën, o lulli e onë me limona. Kushta ka i natën? Ja, se u bë momenti kritik, ishim pak djerë. Se ta çak do 500 euro, i thash, mbaj se do të duhen. Mbaj se do plasin syri. Unë bëmi se kam burinator banke, po haj doktore, kam, s'ka problem, më lejohet. Kur i thot Eva vetes, e Eva, para pasyres, Eva si aktore, je kritike, si të duket vetja, edhe kur e shikon, për shumë të këti mund të quajtë gjona, po të prodhime që i ke parë, qëtë në montaj, qëtë në kinema. Jam më kritike se që jam prezentim, këtë duhet të pranoj pa tjetër. Mendoj se prezentimi më vjen më natyrshëm, më vjen, është më pjesë e përditshmërisë time, pra unë duket në njërë si kur prezentoj edhe kur jam në tavolinat e përditshme, nuk e di pse ndoshta vjen, mendoj se është një diçka që çdo kush mund ta bëjë nëse ka, nuk e di, leksik të zgjeruar, nëse arrin. Mendoj se është mua të paktën, se ndoshta dikujt i vjen më lehtë një gjë, dikujt i vjen më lehtë diçka tjetër, po mua të paktën prezantimi mendoj se më vjen më mirë. Ndërkohë që me aktrim mendoj që duhet bëj akoma shumë punë. Mendoj se sa më shumë nga produksion në produksion, takoj njerëz edhe më të aftë,
edhe më të mirë dhe që më bëjnë edhe më tepër kritika pozitive, që unë mua më ndihmojnë shumë që të rriten. Kështu që kjo është gjë shumë shumë e mirë. Subjektin të kanë thënë, sepse Eva është mbi të tjera reprezentuese dhe nuk të lë të flasësh, nëse unë po insistoj, mos thonë normal pse në Predvajzën, por që dua ta bëj çik bisedën interaktive, nuk më shpjegoj mirë filmin se ka thënë mos fol shumë të Ermali, po unë e lidha në një paralele me këmish apo jo për të thënë me fat apo jo, kështu që unë kam gatitur një pjesë shumë të vogël, nëse Eva në ekran është me këmish apo jo. E kam qepur vetë këmishën time. Ajde, në emisionet sportive me këmish apo jo? Me njerë me këmish, njerë pa këmish, po të regohem kësho. Format fizike të Evës me këmish apo jo? A, me këmish shumë të mirë, madje, sepse unë jam një person që nuk bëj asë palestër, asë një loj aktiviteti fizik, edhe fatmirësisht jam mirë. Se ka edhe mamë shumë simpatika që e përshëndes fort. Ndjekësit në rritet sociale me këmish apo jo? Po, është një gjë që ka ardhur natyrshë, mendoj unë, kështu që... Po unë them që edhe pak çështë e këmishë, se ka dhe të tjerë që bëjnë namin të kenaj shumë dhe se kanë kur, është edhe atëherë çështë e fati. Atëherë edhe me këmishë. Partneri me këmishë apo jo? Po, pak nga të dyja. Je gjatësia në çift në raportin tuaj me këmishë apo jo? Pak nga të dyja, prapë, po them. Kinemaja dhe filmat me këmishë apo jo? Vazhdoj të jem me të parën me këmisht që e për vetë, sepse është ajo që ti duhet i ndjekësh castinget, ti duhet bësh shumë punë, edhe duhet përpiqesh shumë. Nuk e di se çfarë të them. Ua, me thënë të vërtetën, vjen edhe pak keq si për lidhje me televizionin, si lidhje me filmin, se shoh për shembull goca që ju bëjnë goca modele për shkak që s'kanë lidhje me botën e televizionit, që thjesht ju bëjnë oferta për të qenë në televizion dhe ju duket sikur është një gjë shumë e thjeshtë. Edhe gati mua vjen natë se them, prit njerëz se nuk është kaq e thjeshtë për të qenë aty. Por ndoshta mendoj se jetëgjatësia është ajo çka i provon pastaj gjërat, që ti je atje edhe tek se sa të duan njerëzit, se sot është shumë e thjeshtë që ti të bësh personazh fani, domethënë ti të hapësirë në Facebook, Instagram edhe media është momentin e saj. Është bërë virtuale, kështu që ti mund ta bësh emisionin tënd online, emisionin tënd në YouTube, kështu që me mikesat e showbizit të ekranit shqiptar, je me këmish apo jo? Am pak mish varë. Lagurish pak mish varë. Këto nuk, nëse ka një gjë që mua nuk më ecën, ja këto. Mish këputemi pak se pas kemi shumë për të folur te kjo pjesa, rikthehemi në një katë lart në Eva Muratin. Unë akoma se kam kuftuar se po numëroj vitet e mija në ekran edhe gjelozia, sidomos ndaj femrave shumë e madhe. Ne meshkujt e kemi pak edhe të kamufluar, bëjnë si kur jemi shumë të mirë me njëri tjetrin, po tek ju, tani është më edhe hashiqare, thënë në mënyrë popullore. Nuk e di kur ndihesh me këtë presionin mes kolegeve që sa të përkëdhelin, pasaj thonë ditë fjalë jo pozitive, je mësuar, apo akoma thua çka këta njerëz? E them çka këta njerëz, çka këto vajza. Këto vajza për të qenë sepse është diçka që unë nuk e pres, unë nuk e di pse i shoh ndonjëherë gjërat siç i shoh vet. Mendoj se edhe të tjerët i konceptojnë ashtu siç i shoh edhe unë. Unë ndoshta e di që në përgjithësi mund të mos jem mikja më e mirë e mundshme, nga që jam nga produksioni në produksion, nga një projekt në projektin tjetër dhe ndoshta nuk kam kohë. Nuk kam kohë për të thënë të vërtetë, ndoshta të kaloj kohë me familjen time ndonjëherë, sesa aq më tepër të gjej kohën për të kaluar, për të shtrir pak më tepër ato urat shoqërore, raportet shoqërore të bërë pak më të forta. Dhe ndoshta e di që në këtë aspekt jam minus, pra nuk jam mikja më e mirë e mundshme. Por gjithsesi, nuk mendoj se ky është një fakt për këtë xhelozinë që mund të lindë në ekran. Mendoj që gjithmonë mes personave që janë pak a shumë, jo të njëjtë, po që luftojnë paktën për të njëjtin vend pune, është shumë e fortë konkurenca, kështu që fillojnë pastaj ato xhelozitë e vogla. Kolegët e tua, le të themi sportive, nuk po flas për gjitha vajzat në ekran, se do mbaronim vitin tjetër, po në konkurencën sportive, ku ti tani më po etiketohesh si një ndër gazetarët më të mira sportive, se te Champions po ecën mjaft mirë, të tjerat ke kohë, sigurisht në kohë reale jo, sepse jeni live në përballje, po sa i ndjekti kolegët e sportit dhe si do duken ato? Për të në vërtetën nuk është se i ndjek edhe ai shumë, për vetë faktin se ndoshta disa herë mund të jemi në të njëjtën kohë në emision ose për vetë faktin se nuk kam edhe kohë fizike që ta bëj këtë gjë, po përpiqem të ndjek nëpër rrjetet sociale më tepër, edhe nuk është se kam ndonjë kështu, ndonjë. Ja, zgjidhni pak tuca. Okay. Tani bëhet interesante gjendja. Ta akvariumi i vogël, shohim çfarë personazhesh konkurrent ose jo.
nuk të da them, e di sepse unë I kam bërë të gjitha, po të shojmë kë ka zgjedhur Eva dhe nuk e di një impresion, një ndjesi. Bora Zemani. Bora Zemani në digital, po ashtu sport për sport. Mendim shumë pozitiv, shumë të mirë, nuk njihem personalisht me Borën, po më ka dhënë një ndjesi të mirë, të paktën nga ekrani. Ta shpirt të mërzit, fare? Jo, jo, nuk asë. Nuk kam ndjesi të tilla zakonisht për asnjërin, jam e sigurt prej letrave që do të marr. E kuptova, për të gjitha do thotë shumë e mirë. Jo, nuk do them shumë e mirë, po që nuk e ke ndjekur dhe asnjësi. E kam ndjekur dhe nuk është se kam pjesë pozitive. Një gocë. Okay. Bora Zemanin e përshëndesin, pjesë pozitive. Pjesë pozitive. Shkojmë tek një personazh tjetër që po ashtu merret me sportin. Ama normal se unë nuk gënjej dot. Në gjithë e vetë nga gënjërë të gjëmecën jetën time, jam trafik. Jam trafik, beton, jam trafik. E disi më tha mua, o evakuje, po fi. Evakuje, po fi. Kur kam që në vëmë. Edhe ishte të stadiumi Dinamo, ne jemi në domje, me që në e pak. O, zëtë që me erdi skerdi edhe zila me skerdi. Kur kam që në vogën, mami më thoshte gjithmonë, kur I thoja diçka dhe di, më kapte gjithmonë që po gënjen, po gënjen. Po gënjen, dhe gjithmonë në çast po nuk e di pse kam kapur mua se ka gënjer dhe këta të tjerë, ti thash është dogana. Ishte ndërkohë testa që më ndonë. O po po, na fal në çuna, na fal. Personazhi do të kemi aty? Enkeleda Zeko. Shumë simpatin më të madhe, nuk kam qenë ndonjëherë në emision e ftuar, por që gjithsesi personazhet që kam në emision disa prej analistëve I ndajmë së bashku, kështu që kam quar fjalë shumë të mira dhe kam mendim shumë pozitiv. Mendon ti se ajo është old fashion, mendon se sporti ka mosh, mendon se gazetaria sportive ka mosh? Nuk mendoj asnjë dhe nuk e mendoj fjalën old fashion për asnjë prej asnjë profesion. Nuk e mendoj. Sidomos as më pak për gazetarinë sportive se ç'do të thotë duhet jesh patjetër I ri që të bësh gazetari. Jo, po të pyes, po bëj të keqin e të keqë. Po ndonjëra nga këto. Përkundrazi, unë përpiqem të dukem më madhe në mosh që Po nëse ti je kaq pozitive dhe sinqert, kush nga gjithë këto vajzat nuk hapi më se s'kemi kohë? Të ka dërguar një hapi më shpejt, hapi më shpejt. Jo, të ka dërguar ndonjë mesazh ndonjëra ka ndodhur ose ti ke I ke dërguar mesazh Gilda Bejlerit zemër sot më pëlqeve? Po nga që nuk kam marrëdhënie personale. Nuk kam marrëdhënie personale, nuk është se ka ndodhur. Për shembull, nuk e di Ila Beleri do I shkruaje jashtë. Jo, Lës Viola Spiros, I kam marrëdhënie personale, I kam shkruar ose nuk e di dikujt tjetër për shembull. Në përgjithësisht unë shkruaj gjithmonë kur I ndodh një e mirë dikujt që e njoh, në përgjithësisht I shkruaj. Nuk e di pse e kam këtë, se ndoshta nuk është gjë. Jo, nuk është gjë e mirë, po njerëzit e marrin sikur po I servilosesh ose I marrin në këtë kontekst negativ, po nuk e di pse. Unë përpiqem të nisem gjithmonë nga ana pozitive, kështu që. Mirë, lëri ato se kur them do I lëm. Se më pëlqen shumë ajo që do të vi tani, Eva është kthyer në fenomenin e memeve, rrjeteve sociale, mbishkrimeve, hashtageve, gjithçka që juani se të doni, ke frikë të shkosh, në mos të Eva të 1 milion faqe meme që ka në Shqipëri, se do shosh meme në këtë rast ti nuk lidot se e shumë e të shkurtra, po thashtë të këshin... Jo, këthejemi, kamera. Pak që ti kemi. Për shëmbull, kur ajo të thotë së kamera të më rrasë në plastik, është një me... Kjo është fytyra tipike. Kam përshtypjen me qënë se e kishtë edhe të tuar doktor Skerdi në emision, kjo është dhe fytyra që bën doktor Skerdi kërë e pyesin. Kërë mërë përsa I fitoj lotarinë amerikane. Direkt nuse. Direkt nuse. Një meme tjetër që I kam bërë Evës, janë meme që I gjeni në shumë faqe memesh në Instagram. E lëm pak të... Kjo është një gjë shumë e bukur, se kjo lindi shumë spontanisht, do me thënë, dikush thjesht në bëri, nuk e mbaj mend se kush ka qenë e para, se si nisi, si gjë, po thjesht unë fillova t'i postoja, në ndoshta ka qenë pikërisht në periudhën e duhur dhe atë bumin e... Me një zemër. Kur I thua kamarierit, ma bërë një kapucino dhe I ta sjedh me një të përmuar se po të nga sman. Kështu që ka plot të tila. Kur bësh personazh memesh, si shpërthe në gaz, dihesh ka shumë e përkëdhelur. Unë me të vërtetën dihem e përkëdhelur, se edhe një gjë që më ka bërë shumë përshtypje është kur më thonë njerëzit që... Kur këtë dalë me gota. Por që, jo, dua vërtet a them të dhe dua të bëj vërtet dhe një falenderim shumë të madh për gjithë fansat që më ndjekin edhe për gjithë ata që më shkruajnë, sepse më thonë shpesh shumë faleminderit që ti je I vetmi personazh që na kthen përgjigje edhe je në mënyrë kaq interaktive me fansat. Pse nuk bëm ti më falë për shpresë e bëj dhe me pip? Pse nuk bëm p*** ti, o Eva? Po se, nuk e di. Si s'ka p*** ti, e kaj të lirat p***
të shkruan njerëzve ish për ndanë memet. Nga nërë gjërat në mënyrë shumë graduale dhe mendoj se jam tamam e them dërtë preferuar atë Zotit në lidhje me këtë, sepse... Je prap me këmish. Po, ja, mendoj se jam me këmish, në përgjithsinë jetën time mendoj se jam me këmish. Edhe e kam thurur, e kam ndjekur pak vetë atë këmishën, por prap... Duhet, është një forcë madhore aty larg që i bën pak gjërat. Gjithsesi, për t'u rikthyer sa do doja të bëja një falënderim vërtet për gjithë ato që më ndjekën, sepse më thon shpesh se si ka mundësi që ti i kthen përgjigje që të gjithëve jenë në mënyrë kaq interaktive me njerëzit, por që si mund mos i shkruash një personi që ty të shkruan fjalët më të bukura të botës, si të bën të ndihesh aq mirë, ka shpenzuar kohën e tij për ta dhënë ty, për të shkruar ato fjalë, ty të jep lumturinë më të madhe që ekziston. Emocionove, do qajnë tani, dzini shakujot fotograf, ka që në kartopicet, dzini kartopicet, atë i kemi 500 eurot. Po, ti ke gjithmon një maturi edhe për t'i ndarë gjërat apo jo në ekran, edhe raporti jot me Genari shumë diskutuare kur të thonë që po jo të lidhin me të mënë ti, me të nderuarën të pali, të shoh tani që ka një maturi të ndën edhe për t'i ndarë gjërat, shoh e pasere kur ka moment e gzimin në qipt edhe t'i ndanë, nuk e ke më aq siklet sa që ka qenë një periudhë për ta ruajtur me raportin të me Genarin, apo për një publik që do të gjithë shka thua, le ta dinë se tani s'ka ngelur njëri pa editur? Jo, për atë pjesë sigurisht se nuk është se ka diçka... Por gjithsesi, dëgjoj Armal, ti e miku im edhe ne përgjithsisht i diskutojmë të tilla gjëra, pa dyshim. Unë... Kur lidhja ime u bë publike, unë kam qenë shumë e vogël, kam qenë, ne ishim të 2-16 vjeçarë. Këtë sa vite janë bërë, po, janë bërë këtë gja. Êshtë për të luajtur vëndit, se u janë bërë shumë. Edhe ndoshta disi mund të them që kjo situatë më rëshkiti pak prej duash. Sepse unë e di pasaj se si funksionon televizioni ose bota e medias që duhet t'japësh pak, që edhe të t'japi pak, por mendoj që është abuzuar shumë në lidhje me këtë gjë, paktën me mua. Kështu që unë kam vendosur tani, kam sigurisht kam postuar për çka përmendin faktin e të mos të ti, nuk pa përgjithsisht ato që s'm kanë parë asnjëherë në ekran, asnjëherë duke folur e kanë shumë kështu vdesin për këtë pjesën. Për shembull, e lëm pjesën e çmëruarës të pallit. Kështu që unë kam vendosur ta mbyll këtu, unë kam vendosur që momentalisht të bëj një ter informativ, nuk dua të jap asnjë përgjigje në lidhje me jetën time personale, kështu që do ta vras. Po pritet të vazhdojmë. Me që u bë kaq vite dhe është një raport shumë shëndetshëm. Çfarë bën Evën edhe Genarin kaq të lidhur me një tjetrin pas këtyre viteve? Dedikimi, mbajtja e privates me kaq dashamirësi, ndjenja shumë e madhe mes jush, se shumë çifte edhe në show business vështirë sarojnë kaq gjatë. Tek ju të dy për fat ka një gjatësi. Nuk e di t'i jap përgjigjen. Ai është xhelos për ty? Po ta kisha një formulë do ta thoja, por nuk e kam një formulë. Ai është xhelos për ty? Jo, mirë, unë kam një pjetësor, tani do ta bëj pjetësorin. Ama, në që është pjetësor për jetën romantike, të thasht lutë, mos më bëjt bëhe me keqe, kam thënë të them stop në lidhje me këtë gjë, se ta thasht e kam të pruar shumë dhe nuk duhet. Po mirë, e bëjmë të pjetësori do rëzot, nuk do të bëj, po për cilin shkrim, artikull, apo ti e mërzitur më shumë në raport me lidhjen tënde? Jo, nuk jam mërzitur, nuk ka artikuj në veçanti, por ka titull të artikujve zakonisht... Nuk fillojnë me emrin tim. Dhe kjo është jashtëzakonisht shumë bezdisë. Kjo është unë jam një vajzë që nuk kam marrë asnjë gjë gati. Unë kam punuar që kam shkuar, i kam ndjekur castingut që nga mosha 16 vjeçare e tutje. Kam qenë punë që në moshën 18 vjeçare si rrogëtare, edhe nuk besoj se unë jam personi i duhur që e meritoj këtë. Ka shplot goca në televizor që janë rastësisht aty, po nuk mendoj se është rasti im. Dhe prandaj më vjen keq që të paktën me figurën time të abuzohet lidhje me këtë për ca klikime më shumë. Edhe unë e di që kjo gjë e ka mërzitur dhe kuptohet edhe u kuptuar që të ka mërzitur, po filmi, televizioni, moda, i ke premuar pak ka gjitha, ku mendon ti se je më mirë, më sukseshëm, më rehat, që e shion më shumë edhe që me kanë arritur apo unë jam Eva, në cilin nga këto dimensione, le të themi drejtimi, moderimi, kinemaja, apo modelingu, fashion, Mendoj pak nga të gjitha, sidomos fashionin nuk mund të them që kam të një dashuri shumë të madhe për fashionin, unë nga më tepër në fashion si personaj, kështu që mund të them më tepër të filmit dhe të prezentimi, aty është ndoshta pjesa ime me madhe, njëra që më vjen më natyrshëm dhe tjetra që mendoj se duhet punoj dhe duhet rritëm akoma për të dhenë më të mirën time. Të rëshumë suksese, ata njërës të të bani në celular,
le të të mbajnë edhe ma kanë bër jerë zakonisht shumë qefi. Në 24 orë un kam qenë mbi 200 celular, mbi 200 fansa ma kanë dërguar. Po si kjo gjëja se un nuk e kuptova. Po mua në përgjithësi ma dërgojnë screenshot wallpaperin e celularit njerëzit që kanë vënë foton time. Edhe në një moment ndoshta rastisi që u bën 2-3 në të njëjtën kohë, edhe ndoshta u kuptua sikur ishte diçka një lojë, edhe filluan pafund njerëzit duke ma dërguar dhe vetëm kur shoh që ishte shkuar një shifër aq më ramën se kur i numërova pastaj. Ka qenë story, zakonisht Insta story-t janë me viza, ishin bërë topa të vegjël. Kjo është vetëm një pjesë e kolazhit dhe unë i bëra me tag të gjithë personat. Sa le ke paguar ti për të palëri llafe? Po se janë tag të gjithë persona dhe janë të gjithë profile reale, kështu që prandaj s'mund të kem paguar gjë. S'mund të kesh paguar. Goxha Rock pas kjo Eva. Faleminderit, rikthehemi në studio kur të duash, në një kat më lart jemi pritur kur mbaroj filmin sigurisht në premierë, ne do të takohemi bashkë. Tani do bëjmë ca foto, kështu që iki ca më shkret, kemi një fotograf mikun e Evës. Ne do të takohemi javën tjetër, programi vjen të dielën në orën 12 në ekranin e INTV, po pastaj do të jetë gjithandaj në media sociale të Init, në Instagram, në YouTube, në Facebook, kështu që kudo është një kat më lart. Ne ishim javën tjetër, kalofshi bukur. Faleminderit.